Në Rusi është mbajtur parade e përvitshme e ditës së fitores, ku të praninishëm ishin presidenti Vladimir Putin dhe kryeministri Dmitri Medvedev. Qindra trupa, autoblinda dhe tanke marshuan përgjatë sheshit të kuq në Moskë ku zhvilloi dhe parada. Presidenti rus gjatë fjalës së tij tha se dita shënon fitoren e kombit dhe krenarinë kombëtare. Ai shtoi se parada vlerëson forcën e pathyeshme të patriotizmit dhe tregon besnikërinë ndaj vendit. Putin gjithashtu bëri omazhet e tij për veteranët dhe ata që humbën jetën 69 vite më parë. Presidenti Rusis vizitoi edhe Krimen gjatë festimeve. Gadishulli i u bashkuar Rusis më 16 mars pas një referendumi ku rreth 97% e votuesve ishin në favor të bashkimit. Parade ditës së fitores në Rusi mbahet çdo vit në 9 maj, në sheshin e kuq të Moskës për të shënuar dorëzimin e Gjermanisë ndaj Bashkimit Sovjetik në vitin 1945, çka i dha fund luftës së dytë botërore, si dhe shërben për të treguar forcën ushtarake ruse.